Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut të gjithë mëshirshmit mëshirbërësit. Falënderimet, lavdrimet tona gjithmonë qofshin për Zotin ton, për shëndetjet tona më të mira qofshin mbi zotëriun ton, pejgamberin Muhammed alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi mbarë ata që ndjekin rrugën e tij në ditën e gjykimit. Të nderuar të shikues, vëllezër dhe motra, kudo që jeni, edhe na shikoni nëpërmjet ekranit TV Besës, ju përshëndes. Asalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sërish sonte takohemi në këtë emision Karvani i Ramazanit, duke shpresuar tek i Madhi Zot që agjërimin, ibadetet, adhurimet në përgjithësi që i munduar t'i bëjmë gjatë kësaj dite të sashme, ditës së djeshme, Allahu xhalla shanuhu kabul e makbul e na i pranoft inshallah. Dhe na bëf për atyre që me të vërtet me zemrat tona të jemi të sinqertë dhe para Tij kur do dalim ditën e gjykimit të dalim faqebardh. Të nderuar të shikues, patjetër që këtë ditë të bereqetshme të këtij muaji të Ramazanit, këtij muaji të cilët njerëzit me padorime pritën, këtij muaji të cilët njerëzit me lloj përgatitje të ndryshme u bën pra derisa të vijë ky muaj. Ky muaj për cilin sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam përgatiteshin me muaj të para se të vinte ai. Prandaj edhe neve në shtëpitë tona, në veçantë tash kur jemi të izoluar në këtë kohë pandemie, me të vërtet takimi i si vjen, përgatitja e si vjen me Ramazanin ka qenë më e veçantë se vitet e kaluara. Prandaj dha Zoti që tëra ato ibadete që mundohemi të bëjmë në izolim të jenë për hir të Zotit dhe sevapet, shpërblimet e Tij Zoti mos na i mungoj në këtë dynja por edhe në ahiret. Tema jonë sonte do të jetë takimi me Ramazanin, gëzimi me ardhen e këtij muaji të bereqetshëm. Për këtë temë sonte kemi ftuar në studion ton hoxhën nderuar nga Përzeni, imamin e xhamisë Sejdi Beu, Lutfi Efendi Ballok. Lutfi Efendi mirësqart. Mirësëgjë. Gjithashtu sonte e kemi të ftuar edhe panelistin ton, pra kryeïmamin e Këshillit për Sistemin e Përzeni, Dr. Orhan Efendi Bislimaj. Orhan Efendi mirësqeniart. Mirësëgjë. Lutfi Efendi, sonte jemi dis edhe do të bëjmë mohabet për çeto pika cilat sa do pak në të vërtet na interesojnë, këto pika që çdo kush shtëpitë e veta është mundu ta bëjë para përgatitjen për muajin e Ramazanit, në veçantë është edhe si shtash pra tash të ditë kur jemi në shtëpi të izoluar dhe secili maksimum mund ta pres në mënyrë më të mirë këtë muaj të bereqetshëm ashtu siç na ka porositur Zoti për pejgamberi alayhi salatu wassalam. A janë gëzuar muslimanët marrin Ramazanit neve tash? Dhe nëse marrim një shembull, si gëzoheshin muslimanët në përgjithësi në kohën e pejgamberit ose pas kohës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me ardhen e Ramazanit? Si e shprehin në gëzimin e tyre me ardhen e Ramazanit? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qul rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu al-azim. Falënderimi dhe lavdrimi takon vetëm Allahu xhalla shanuhu. Salavat dhe selamet qofshin mbi të dërguarin ton Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata cilët e ndjekin këtë din të Allahu xhalla shanuhu deri në ditën e gjykimit. Unë s'pari ju falenderoj për ftesën dhe ndjeni kënaqësi që mes dy kolegëve të mi, dy bashkëpunëtorëve të mi, dhe ju shprehi një falenderim për ftesën që ma keni bërë, duke dëshiruar punë të mbarë dhe suksese në këtë emision, Karavani i Ramazanit, që me të vërtet emision i cili gjithmonë ka qenë i mirëseardhur në shtëpitë e besimtarëve tonë, sepse sot jemi mysafir në shtëpitë e besimtarëve tonë, të cilët nëpërmes ekraneve televizive dhe rrjeteve sociale po na përcjelljin. Karavani i Ramazanit le të jetë një ilaç për besimtarët tonë, ilaç shpirtëror për ata cilët e përcjellin dhe shfrytëzoj rastin për të përshëndetur gjithë besimtarët anë kënd globit, të cilët nëpërmes rrjeteve sociale dhe televizionit na përcjellin, edhe ata që janë larg, edhe ata që janë brenda, ata që janë në gërbet veçanërisht, duke lutur Allahun xhalla shanuhu që t'ju lehtësoj këtë muaj të bereqetshëm, këtë muaj të mirësisë, ta kalojnë me kënaqësi këtë muaj të Ramazanit. Si e pritin Ramazanin apo si po pritej Ramazani? Ramazani
është muaj i veçantë, muaj i bereqetit. Muaj të cilin besimtarët në çdo periudhë kanë pritur pa durim, sepse kaluan 11 muaj, ja pa prap në erdhi Ramazani në mesin tonë. Dihet mirë se besimtari i gëzohet specifikave të Ramazanit, mirësive të bollshme të Ramazanit, sepse në këtë Ramazan çdo agjërues, çdo besimtar, çdo punë e bërë në këtë muaj shpërblehet shumë fish. Por ajo është një stimulim i gëzimit që don të gëzohet besimtari në këtë muaj. Por ne po e presim këtë Ramazan pak më ndryshe nga muaj të tjerë, nga Ramazanet të tjerë. Pra për çdo vjet aroma e Ramazanit ndihet më veçantë, ndërsa aroma e Ramazanit, po flasim tash po i kthehemi në qytetin tonë, në qytetin tonë është ndihet gjithmonë pak më ndryshe, jo vetëm në nivel Republikës Kosovës, por në nivel Ballkanit mund themi, sepse kjo është traditë shekullore të ne, por ja pra atmosfera e Ramazanit në këtë periudhë është më e jashtëzakonshme, me një izolim të kësaj pandemie, të kësaj virusi. Kjo pandemi e paparë deri më tash, jemi dëshmitar të asaj, por çka është më rëndësi të cekim dhe themi se kjo pandemi na ka izoluar gjithëve me sebeb që atë që keqe po merr jetra njerëzve. Unë bashkë me ju shpreh ushtrim e familjeve që kanë humbur të dashurit të tyre nga ky virus, nga kjo sëmundje. Allah i shpërbleft me xhennet ata, të smurit, të prekurit që nuk janë në numër të vogël edhe në vendin tonë. Allahu inshallah me emrin e tij Shafi t'jep shërim sa më të shpejt të prekurve, që Allahu xhalleshanu na ruaj, na mbroj nga kjo sëmundje, por neve nuk duhet asnjëherë të na dobësoj ky pozicion. Përkundër kësaj, ne atmosferën duhet ta krijojmë. Çdo pozicion që atmosfera asnjëherë mos të jetë në pozicionin pesimist, po gjithmonë të jetë në atë optimist, duke i kryer na si besimtar, si krijesa më të mira të Allahut xhalleshanu detyrat tona ndaj krijuesit. Pra, Ramazani kërkon një angazhim pak më ndryshe nga ne. Edhe pse janë rrethanat sot qysh janë, që po i shohim vet, duhet mos të harroj, ta analizoj, të çmojmë angazhimin institucional të Bashkisë Islame të Republikës Kosovës si nivelin qendror, ashtu edhe në nivelin lokal, që edhe këshillat e bashkive të Islame, sikur i prezidenti edhe këshillat e tjerë, janë duke bërë aktivitet shumë të gjallë në mediat vizuale dhe këtyre rrjeteve sociale, që bile imami të jetë afër xhamatit. Këtu vlen të theksohet edhe angazhimi i madh i imamëve dhe mjezinëve, të cilët elhamdulillah vazhdimisht po janë në për xhami, thirrjen e ezanit, sepse jemi dëshmitar të asaj se këtë Ramazan po e kalojmë pa xhamat në xhami. Pa xhamat në xhami, që është e veçantë specifik që asnjëherë nuk ka ndodhur. E përmendet me jetë atmosferën, tash na pedim ballë mirë atmosferë skemi, rrugët e zbrazura, xhamit e mbyllura, një atmosferë zymë. Mirë po, si po duket atmosfera për shtëpi, pra ju banoni me një lagje, ku është lagje bukur e madhe e qytetit, si po ndjehet atmosfera në lagje ose në shtëpi aty ku jeni, a ka një farë lezeti ky Ramazan, si kur Ramazanët e kaluara, pra si po jetojnë përgjithësi familjar, 2 ditë kalon? Ja, pra, ajo është shumë evidente. Përpara, ne dim fort mirë, e kemi çmuar shumë këtë atmosferën e Ramazanit të ne, e cila ka filluar ndonjëherë brenda qytetit tonë në kohët vere apo në kohët të ndryshme, periudha ndryshme të Ramazanit, të muajve të ndryshëm, që ka filluar me pas iftar, me teravih, me xhamia të mbushura, me mukabele, me tubime, me vizita, me iftaret përbashkëta. Tash ajo nuk ekziston. Kuptohet jo vetëm te ne, por e kemi rastin mirërisht edhe Çabia është e mbyllur, edhe xhamia e pejgamberit është e mbyllur, edhe Mesxhidul Aqsa është e mbyllur. Kjo është realiteti i kohës. Por përkundër asaj, mahallat, lagjet, njerëzit të bëhen, takohen, e ruajnë atë distancën të kësaj urdhnese që duhet kemi distancë, nuk duhet të bëhemi, por prap njerëzit komunikojnë me vete, urojnë Ramazanin një tjetrit, elhamdulillah që furat punojnë, ka një xhami
të asaj natyre që duhet ketë në këtë Ramazan, që është një kënaqësi e veçantë që njerëzit përkundër vështërsive ibadetin e vazhdojnë. Po bisedoj, po komunikoj me disa që njihemi, që dim, shumicë atyre bëjnë xhamat në shtëpitë e tyre, falin namazin e teravis, falin namazin e yatsis, falin namazet me familjarët e tyre, kështu që po krijohet një ambient se ne jemi një ummet i pejgamberit alayhis salam, për cilën nuk ka ndërmjetësues te Allahu xhalla shanuhu. Ne jemi direkt të lidhur me Allahun xhalla shanuhu, dhe që është kënaqësia më e madhe se besimtari në çdo lloj forme ibadetit i drejtohet Allahu xhalla shanuhu. Dhe vetë pejgamberi alayhis salam thotë se për ummetin tim i gjithë rruzulli toksor, i gjithë toka është sejdë, është vend falje, është vend ibadeti, e për atë arsye kënaqësia më e madhe është që shtëpitë tona janë kthyer në mabetet, në xhamitë tona apo në faltoret tona, që po kemi në atmosferë që me familjet tona t'i falim namazet, t'i kryjm ibadetit, që është kënaqësia pak më e veçantë se muajve të tjerë. Pra kjo është ajo takimi i xhamatit apo i besimtarit me Ramazanin, sepse takimi i besimtarit me Ramazanin do të jetë pak më ndryshe. Historiku e tregon këtë, se si duhet jetë takimi i një besimtarit me një person të respektuar, të dashur, apo një takim i një njeriu me një personalitet që njeriu mundohet më bëj i gatshëm, i përgatitur, edhe ta shfrytëzoj çdo moment të takimit të tij, sepse këtu gërshitohen respekti, dashuria, dhe çdo moment është i dashur, çdo moment është kohë e cila duhet shfrytëzohet maksimum. Për atë arsye besimtari këtë periudhë të Ramazanit duhet ta shfrytëzojë në maksimum që të jetë fitimtar nga kjo që po jeton me ta. Për atë arsye bën bashkë elementet të respektit tash, takimi me diçka të veçantë, takimi me diçka të vlefshme, sepse ky muaj i bekuar i Ramazanit veçohet nga muajt tjerë. Ky mubarek ka shumë bereqete të bollshme, në këtë muaj ka surpriza të mëdha, sepse duhet potencohemi, duhet ndalemi, duhet mendohemi pse Allahu xhalla shanu e veçoi këtë muaj. Pse nga muajt tjerë e veçoi? E këtë më së miri na thot Allahu xhalla shanu në Kur'an, sepse neve si besimtar do të jenë edhe mas me hoxhallart, secili do të mundohet të elaboroj në aspektin e vet, por spari duhet ta dim vlerën dhe specifikën e saj. Pse Allahu xhalla shanu dalloi këtë muaj? Për atë arsye Allahu xhalla shanu me Kur'an e dalloi këtë muaj. Allahu xhalla shanu në surën Al-Baqara ajeti 185. Këtë jemi dëshmitar të asaj. Estağfiru billah, bismillah, na përmend, na kujton. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Edhe ila al-akhir al-ayat. Vazhdon ajeti deri në fund. Kur e shikojmë këtë ajet, më së pari e gjejmë vlerën e Ramazanit, ku Allahu xhalla shanuhu këtë muaj e veçoi me Kur'an. Allahu xhalla shanuhu thotë muaji i Ramazanit është në cilën filloi të shpallet Kur'ani, që është udhërrëfyes për njerëzit dhe sqaruesi rrugës së drejtë dhe dalluesi të vërtetës nga gënjeshtra. E mandej fillon pozicioni i dytë, e kush e shef, kush është dëshmitar i këtij muaji, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kush e përjeton, kush e shef, kush e mrin, alet ajroj. Po kur dalim në ajetin pak më lart, në dy ajete më sipër, e kemi shumë qartë. Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Shumë herë njeriu ndalet në mendon. Allahu xhalla shanu këtë agjërim ja u ka bë obligim edhe atyre që ishin para neve në forma të ndryshme. Por neve na mbetet të interesohemi me pjesën e fundit të ajetit. La'allakum tattaqun. Lutjefeni, do të vazhdojmë të kjo la'allakum tattaqun,
Po du pak edhe për orën e fundis me marrë atë opinionin e tij, mendimin e tij. Me të vërtet na për shembull si hoxhallar që jemi si praktikues fes deri dikush e ka atë gëzimin e marrë në Ramazanit. Edhe ajo dallohet edhe në shtëpitë edhe në lagjet, ashtu edhe si që pyeta Lutfi Efendin. Si po pritet Ramazani, si vjet krahasim me vitet kaluara, a është ai gëzimi i njëjtë në shtëpitë, në lagjet, mahallat, edhe fshatin përgjithësi, pra nga ai këndvështrimi juaj ose nga ajo analizë që keni mujt me bë ndjedhësat, pasi që edhe jeni kryemam, edhe i keni marrë opinionet e gjithë imamëve sa i përket kësaj. Unë mendoj që kushdo që pak ushqen një dashuri për fen, një dashuri besimore edhe për krijuesin fuqiplot, dashje pa dashje në zemrën e tij e ka një drithërim kur ka ardhur muaji i agjerimit. Zemra e tij ka filluar pak të rrah, të pulson në kuadër të asaj që vetë feja, vetë besimi e ka një impakt që e mbjell në zemrën e njeriut. Edhe ndoshta vetë sprova e Covid-19 ka bërë që njerëzit pak edhe t'i kthehen Allahut fuqiplot. E kanë pa që kjo puna e dunjas, puna e jetës, ose ai kufirin mes jetës dhe vdekjes qenë ka shumë i holl, qenë ka shumë afër. Dhe ne i shohim se edhe pse kërcënimi për kësaj sëmundje Covid-19 ndoshta nuk është ku ta dim sa dhe serioz në marrjen e jetës së njerëzve, por mbetet mbi gjitha një kërcënim akut, një rrezik permanent e që dashje pa dashje në vetdijen e njerëzve, në vetdijen e qytetarëve u ngjall atë ndjenjën e rrezikut. Në këto momente kur njëri të ngjallet ndjenja e rrezikut nga një faktor i jashtëm, siç mund të jetë sëmundja në këtë rast, mund të jetë një fatkeqësi tjetër, atëherë ku ka mbështetje tjetër njeriu përveç tek Allahu? S'ka kërkun tjetër. Atëherë ku nuk ka më kthy, ka më mbështet, populli thotë, "Kçyr nuk ka edhe për ai që është duke mbyt, është duke fundos në ujë, kçyr nuk ka edhe në fijet kashtës." E ku nuk i ku më kap edhe në fijet kashtës, mbetet adrese vetëm kthimi ka Allahu. Bile rreziqet siç mund të jetë Covid-19 dhe fatkeqësitë e tjera që njerëzit nuk janë imun për këtyre. Na vjen kush e ka ditë se para disa muajsh Durrësi mund dridhet për një tërmetit fuqishëm që mund shkaktojë edhe viktima. Kush ka siguri që nesër nuk na ndodh edhe neve edhe dikon tjetër, pra janë këto rreziqe, po ku ndodhen tek njeriu e ngjallin një vetdije besimore, ngjallin, dashje pa dashje. E kjo vetdije njeriu e bën më kthy ka Zoti xhalla xhelalu. Edhe tash në këtë model të jetës, duke jetuar në karantinë, kur veç muaji i agjerimit na ka ardhur, unë duhet besoj që edhe në bazë të opinionit të njerëzit janë kthy spaku, mund të jetë edhe kjo përkohshme të disa të një pjesë të caktuar, por në parem njerëzit janë kthy pak kafeja. Po, nëse është e përkohshme, ndoshta është çelësi asaj jete të lumtur. E po, është momenti kur ajo ndjenja fetare që secili njeri e ka në shpirt, puqet në një realitet edhe pastaj s'mundosh. Ne i shohim se për ditë njerëzit hynë në islam. Ku ishte tash në Gjermani, duket një bokser që ishte me renomë e pranoi islamin në këtë fazë të pandemisë, është momenti kur mbezet ai magneti i fuqishëm që është instaluar në mënyrë natyrshme, në mënyrë instiktive në shpirtin e njerëzit për me besu Allahun fuqiplot. E ku më shumë se në rrethana të krizave, në rrethana të rreziqeve, nuk mund të aktivizohet kjo ndjenjë besimore për Allahun më shumë se sa në këto rrethana. Edhe në këtë agjerim na shohim që njerëzit e kanë mirëprit, edhe ata të cilët kanë qenë
po them kështu kushtimisht ateist, që shpeshherë mund të janë duksit të tillë, po kanë deklaruar edhe me gojën e tyre, pak kanë filluar sikur mu përmbajt për këtyre deklarimeve. Se shohin që diçka është pyetje. Rani sëmundje e paralizoi krejt botën. Pra rani sëmundje, një virus korona, edhe e paralizoi gjithë botën. Mund ta marrim në mend se çfarë takati, çfarë fuqie mund të ketë njerëzimi. Kush e ka menduar, bile gjithë ata që kanë pak një mundësi edhe materiale, gjithmonë kanë menduar se mund të dalin jashtë shtetit për shërim, nëse i godet një sëmundje. Por ja që në momenti edhe caktimit të Allahut, ka drejt Zotit nuk i dihet, nuk ka mundësi edhe ata të cilët pra edhe para nuk bën punë mo. Janë do momente ku nuk vëz. Është arsye bazike që njëri mu inspiru se në këtë gjësi është një Allah fuqiplot që e mbikëqyr, që i ka themeluar, i ka kriju ligjet, ku njerëzit, sikur se secili planet që noton gjësi, edhe njerëzit lindin, vazhdojnë edhe në një kohë dhe vdesin, por kogjatësia jetës e tyre apo cilësia jetës e njeriut nuk varet me kogjatësinë e jetës, po varet me atë se si ka kaluar cilësinë, përmbajtjen, bile ka qenë pikpyetje e madhe mes të tash po dalim me tonën e filozofisë, arsyeja krijimit të njerëzit, pse është krijuar njeriu? Pse është krijuar njeriu? Me na pyet neve pse është ndërtuar aeroplani. Për shembull, një pyetje po ashtrem. Pse njeriu e ka ndërtuar aeroplanin? Do ta gjejmë një përgjigje. Sepse na duhet aeroplani për transportim, për me përshpejtu kohën, për me përshpejtu aktivitetet, dinamikën e shoqërisë, njerëzimin përgjithësi, pra për një vend në vend tjetër. E po dim. Pse kjo, të gjithë u adim ato të cilat i kemi bërë ne si njerëz, si gjini njerëzore. Pse është bërë kjo studio? Pse është sa ju kamera, pse është ndërtu kamera? Pse, të gjithë u agjem. E po pse është kriju njeriu? Tash, kjo ka qenë edhe pikpyetja, pse është kriju njeriu? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allahu e ka dhënë përgjigjen këto. Njerëzit dhe gjinët i kam krijuar për të madhuruar mua. Është hikmeti i Allahut. Domethënë, qëllimi final i njeriut duhet të lidhet me idealet e besimit në Zotin. Nuk duhet Zotin, prandaj edhe unë e shoh se ka rënë Covid-19 dhe njerëzit e kanë prit agjerimin me nostalgji. Nuk mund ta shfaqin manifestimin që duhet për ardhjen e muajit të madhrishëm të Ramazanit, por këta e kanë prit me nostalgji. Gëzimi është në zemrat e tyre. Po thamë edhe një ajet Kur'anit që Allahu ka ndalidhur gëzimin dhe hidhimin, është shumë interesant. Wa innahu huwa adhaka wa abka. E Allahu është ai i cili të bën për të qeshur dhe të bën për të qarë. Shumë është interesant. Muhammed Mutawalli Sha'rawi, kur e komenton këtë ajet, nxjerr disa sekuenca interesante. Ai thotë bile nuk ka mundësi që njeriu të gëzohet artificialisht. S'ka mundësi të gëzohet artificialisht. Nëse atë pik pelin shpirti e trupi, edhe ti po dush qeshesh me zar, s'mundesh. Trupi përsëri është falsë nuk shkon. Falsë nuk shkon. E zemrat që të besimtare me ardhjen e muajit të agjerimit edhe me pamundësinë që ata të përkushtohen si duhet, ose më mirë themi me atë pamundësinë për ta shijuar atmosferën e teravis, për të shijuar ato iftarët ndërcjella familjare, shoqërore, publike, është pak një breng, një handicap. Por zemrat e tyre janë në mes asaj nostalgjisë për agjerimin, për atmosferën e muajit të Ramazanit dhe atë gëzimit të madh për ardhmen e tij. Pra, kur i puçim nostalgjinë dhe gëzimin,
na del se besimtarët kanë mallëngjim. Edhe vërtet janë të mallëngjyer e kanë prit me mallëngjim, madje edhe fëmijët e kanë prit me mallëngjim. Burhan Efendi, aty kur përmendet se në këtë ditë gjithë janë të izoluar, edhe ai që ka, edhe ai që nuk ka, edhe ai që dëshon për shembull përpara, jo përpara, para një muaj e gjys, ai që kishte mundësi më bë operacion, ishte i sëmur, shkoi ke jashtë vendit. Ata që nuk kishin mundësi detyroheshin shtrieshin në spitalet tona të operoheshin, por sot shohim se edhe i madh edhe i vogli nuk ka katjamaj. Sikur kjo fjale juja po më çon pak me një vend tjetër ose me një pamje për cilën tregohet edhe rrëfiet në fenë islame se në ditën e gjykimit nuk do të ketë dobi la yanfa'u malun wala banun, as malli as evladi illa men atallaha biqalbin salim, përveç atij që vjen me zemër të pastër para Zotit me zemër të pastër. Edhe sot i kit kreta i ki, mara e kam pasoninë, e kam ata, i kam firmat, po s'po mujnë me dal jashtë. A nëse dalësh jashtë kemi detyru 2 javë ditë më mbyll. A shkova atje erdhe këtu kudo pra. Edhe Zoti që këto përjetime jo veç na, po as evlat tonë mos i përjetojnë më këto ditë dzeza, mund të themi këto ditë vështira. Më pëlqeu një ligjëratë një profesorat, një hoxhës nga Turqia, ishte leximi drejt i këtyre fenomeneve, edhe me të vërtet të kuptuarit e sakt. Çdo gjë që na ndodh, se qëllimi s'po, për shembull, Allahu në Kur'an na ka thonë se u ka kriju juve khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahu e ka kriju vdekjen dhe jetën liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, për t'ju sprovu juve se kush do t'jeni më vepër mirë, kush do t'jeni më të mirë. E tash kur e dimë edhe jeta edhe vdekja kanë një përkohshmëri, atëherë pak ulmin tokë. Se sa herë kur njeriu ka mendu, jo ka mendu, por kur nuk i shkon në mend se një ditë mund të vdes. Sa herë kur nuk i shkon në mend se një ditë e ka një fund, ai çon krye. Nuk e bën hesab, kërkon nëse ka mundësi, pak ka fuqi, ka pozitë, ka prestigje, ku ta di. Dhe më thonë nuk njën për kërkan. Pra kur e mendon se një ditë vjen vdekja, sikur që na përkujtojnë rreziqet e Covidit ose ku ta di rreziqet e fatkesive natyrore, se hoppa një ditë po vjen ka fundi. Sikur aty fëmis që e thënë gjigja, mokta, mata. Kur e kujton këto, atëherë i shkon në mend, na lobre, se një ditë bëha ki përfundon jeta ime, edhe duhet me dalë para Zotit. E ky dietar nga Turqia ishte porosi, gjitha këto që na vijnë, duhet të lexojmë sakt se kanë mesazh. Për shembull, Allahu në Kur'an na ka thonë meditoni në ato që Allahu e ka krijuar. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Sanurihim ayatina fil afaq, do t'ja shpjegojmë, do t'ja pasqyrojmë, do t'ja ekspozojmë njerëzve argumentet tona, të fuqisë tonë, thot Allahu fuqiplot, në gjësi, do t'ja ekspozojmë njeriut, po do t'ja ekspozojmë argumentet tona edhe në krijimin e njeriut. Pra, edhe në vetveten tuaj keni argumente për madhështinë e Allahut fuqiplot. Kur njeriu i mediton këto argumente, kur njeriu e lexon sakt këtë sprov, atëherë dashje pa dashje pak sikur ullën tokë. Ullët. Edhe në një farë aspekti, sa herë kur ne taptismi në ndonjë llok, këto na bëjnë mirë se na ulin pak tokë. Na lën njëri, ullu pak se kjo dunja nuk jeti hel ata ala al-insani hinun min ad-dahr lem yakun shay'an madhkura. O ti njeri, po ti hiç ke qenë, deri dje s'ke qenë hiç, sot ke ardhur edhe dush më bën mbreti i gjithësisë, mbreti i tokës. Nuk shkon. Në këtë vend Allahu fuqi, në këtë tokë, në këtë gjësi, Allahu ka krijuar. Allahu është sundues. Allahu i ka jaratis ligjet e funksionimit të gjësisë.
e neve në takon kur na ndodhin gjithçka këto që na vjen për sprovave, ti lexojmë sakt për më përmirësue. Për më përmirësue që me Allahun të neqim punt e me tjetë sa shpasa në problem. Amin, amin, shala bëmi për atyne. Edhe një përkujtim të ndërët e shikues, gjithë ju që dëshironit bëni pyetje për hoxhallarët tanë të cilët i kemi këtu në studio, atë mund të bëni përmes SMS-it, ose Viberit, ose WhatsApp-it në numrin i cili shfaqet në ekran. Pra, ju lutem, thirrje telefonike nuk mund të pranojmë, vetëm nëpërmjet mesazhit pyetjen tuaj ju do ta bëni rreth temës, rreth çështjeve që ju preokupojnë ose që kanë bën edhe me agjërimin, ato çështje që kanë bën me agjërimin tuaj, të familjarëve tuaj, mund ta bëni përmes shkrimit në numrin i cili pra është shfaqur në ekran. Lutfi Efendi, përmendet agjërimin që është një veçori e Ramazanit. Po a ka dhe veçori tjera ky muaj i bereqetshëm, ky muaj cilin nëse marrim edhe numërojmë emrat, na plot emra i dimi, them muaj i Kuranit, muaj i Ramazanit, muaj i agjërimit, muaj i begative, muaj i sadakas, cilat janë veçoritë tjera përveç asaj që nisët parës më herët me përmend devotshmërinë, takvallahun, la'allakum tattaqun. Është çani gjithë ky muhabeti jonë, gjithë kjo bisede jona po gërshetohet në një pozicion që ky muaj i Ramazanit është një muaj i bereqetshëm, një pozicion i cili as nuk blihet, as nuk rikthehet, po i ka ditë të caktuara dhe në këtë periudhë njeriu duhet vrapoj, duhet ngarej që të jetë nga ata i cili e mbush këtë muaj me mirësitë Allahu xhalleshanu. Në mesin ton, më thonë se cili prej nesh po e përmend këtë periudhë e cila na ka ndodhur, po e përmend Covidin, po e përmend një virus i cili është i padukshëm, të cilin ekspertët po e konstatojnë se është 12 nanometra në gjatësi, është shumë i vogël, edhe në peshë është shumë i lehtë dhe është i padukshëm me sy. Edhe atë që e përmendi Orhan Efendiu, dietarin prej Turqisë, profesorin e nderuar, kur e lexova tekstin e tij, atë shkrimin e tij, edhe ndëgjova bisedën e tij, domethënë live, me vërtet na kujtoi neve se jemi të pafuqishëm. Edhe sot fuqitë e mëdha që kanë elementet të shteteve fuqishme, që kanë shumë elemente mbrojtëse, të i marë parasysh aspektin ekonomik, financiar, ushtarak, e politik, janë dorëzu dhe nuk kanë ka t'jambajnë. Kjo të regon se njeriu një ditë do t'i kthehet Allahu xhalleshanu. Njeriu është krijesa më e mirë e Allahu xhalleshanu. Për atë arsye, e gjithë pasuria e jonë do të jetë në këtë dynja, ne do të marrim me vete vetëm punë të mira që të kemi bërë. Në qoftë se ndalemi te analiza e kësaj që e thash edhe më herët, punës Ramazanit dhe pozicionit Ramazanit, që muaj Ramazanit do fitoj vlerë, se është muaj Kur'anit, brendësinë e saj është nata e Kadrit që është më e vlefshme se 1000 muaj, brendësinë e saj natë Kadrit Allahu xhalleshanu vetë me fjalën e tij në Kur'an thotë se i zbret me laqet në tokë dhe i merr lutjet, i merr kërkesat, i merr ato që njerëzit i drejtojnë Allahu xhalleshanu. Tash vetëm këtë pozicion deshta edhe një herë të them. Kur themi la'allakum tattaqun, kuptohet se Allahu xhalleshanu nga neve po kërkon që ne të akumulojmë takvalluk, besim drejt, ose më mirë me thonë të akumulojmë mirësinë, urdhresat dhe ndalesat e Allahut në trupin ton, dhe ato mirësi mos jenë të kufizuara vetëm me muajin e Ramazanit, po ky takvalluk i joni të vazhdoj deri në takimin tjetër me Ramazanin. Mos ta huqim ne, se shpesh do njëherë të pyesim çka të bëjmë Ramazan. Ramazan kime bo atë që se ke bo Ramazan me kalum. Ramazanin le tjetë gjithmonë një faqe e bardhë për jetën e njeriut, që t'i kthehet Allahu xhalleshanu, të jetë besim drejt dhe të kërkoj mbështetjen tek Allahu xhalleshanu. Se vetë pejgamberi alayhis salam në shumë thënjet e tij, e kemi edhe hadithin e pejgamberit alayhis salam, që shpesh hoxhallarët në kyrsit e përmendin, men sama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Që në qoftë se një besimtar
i përkushtohet Ramazanit, të ka fjalën agjeron me sinceritet të plot, duke besuar, duke pritur, duke bërë llogarin, duke llogaritur në falje tek Allahu Gjellëshanu, Allahu Gjellëshanu du t'i falë ati i gabimet deri në këtë moment, në vazhdimësi. Për atë arsye, ne si besimtar jemi të obligueshëm ta përmendim agjerimin e Ramazanit. Agjerimi i Ramazanit është një prej kushteve të Islamit. Ne e kemi shahadetin, dëshmin, namazin, agjerimin, zeqatin edhe haxhin. Në qoftë se ndalemi të dëshmia, shahadeti, dëshmon njeriu se është musliman, identifikohet ai edhe me emrin e tij, edhe me prejardhjen e tij. Në qoftë se e dim njeriu që fal namaz, e dim që shkon në xhami, viziton xhamin, në qoftë se njeriu jep zeqat, dihet se dikun ka dhënë, dikun ka kontribuar, dikun ka ndihmuar nga pasuria e tij, që obligohet vetëm ai që ka mundësi, ai që ka pasuri. Dhe haxhi, këtë mahalla, këtë qyteti, këtë fshati qohet dhe përcjell njërin haxhi dhe e thrasin deri në vdekjen e tij haxhi. Po ja agjerimi është interesant dhe specifik. Është i msheft. Ato e din veç njeriu me Allahun. Edhe shpesh në zgjeratat tona ne duhet cekim dhe duhet ndalim dhe xhamati duhet t'ia bëjmë me dije. Xhamat, agjerimi është një kristal, një amanet, një mirësi, një nimet, një pasuri e vlefshme në duart tuaja. Lum për atë familje e cila e ka hap derën për Ramazanin, lum për atë xhamatli, për atë besimtari i cili e ka hap krahrorin dhe ka pranuar Ramazanin me sinë vet dhe jeton me të, dhe lum për atë njeri i cili e mbron agjerimin e tij nga çdo e keqe që mund të ndodhë gjatë periudhës agjerimit. Pra nuk ka nevojë Allahu për untin dhe e çtin ton. Nuk mjafton t'i largohemi vetëm të ushqyerit, të lanxheve kështu me radhë, të jetës intime kështu me radhë. Me Ramazan ne në aspekt konkret e lëmë të und luktin ton për të ngopur shpirtin ton. Kur ngopet shpirti i njeriut, lartësohet te Allahu Gjellëshanu, i afrohet me devotshmëri te krijuesi i Allah. Për atë arsye, nuk mjafton vetëm lukti jon të agjeroj, po duhet edhe syri jon, edhe gjuha jon, edhe dorët tona, edhe këmbët tona të jenë bashkë në koordinim me agjerimin. Po, Lusifini, ajo që përmendet kur agjeron shpirti, kur të kënaqet shpirti, atëherë më mendon se çdo gjymtyrë e trupit ka mu kënaq, do të ndalohet për atyre haramave. Ajo censorja, siç kuptohet për jush, është që shpirti të jetë aty çka kërkohet. Po, na them që çdo ibadet është i dukshëm. Ky është i padukshëm. Për atë arsye, nëpërmes hadisit kutsi, Allahu Gjellëshanu po na porosit nëpërmes pejgamberit alayhis salam, sumu li wa ana ajzi bi. Agjerimi është jimi dhe unë do të shpërbej. Për atë arsye kur themi se ky muaj Ramazanit a duhet ta kufizojmë vetëm me agjerim? Jo, absolutisht. Namazin nuk duhet ta ndalim asnjëherë, duhet ta shtojmë. Një nafile namaz numërohet në shkallën e farzit. Një farz namaz numërohet në 70 farze. Përposa saj, veprat e mira, punët e mira, fjalët e mira, solidariteti, ndihma, përkrahja, leximi i Kur'anit, vizita e akrabave, ta kujtojmë dikon, ta thrasim dikon, ti folim dikuj, ti shuim ato më keq kuptime që i kanë pas njerëzit, që i kanë njerëzit, t'ja shtrin dorën një tjetrit. Gjithçka përmend Ramazanin brendsinë e vet. Është një nimet i cili vjen dhe shkon. E shfrytëzove mirë, e hape një dritare të bukur dhe e sheh nga prizmi yt çka duhet të bësh mirë dhe çka i duhet t'i largosh. Në qoftë se një besimtar agjeron me devotshmëri të plot dhe e mbron agjerimin e vet, atëherë do të jetë ai agjerim dëshmitar i tij në ahiret. Se neve askush nga ne
nuk merr me veti nga pasuria fizike. Madhi, mylki, shtëpia, dyqani, kerri, vetura, këtë mbeten këtë dynja. Njeriu çka po merr me veti? Veprat e mira dhe ato që i ka bërë për hir të Allahut xhallahu shanu. Kuptohet, ai krijuesi nuk ka nevojë për këtë, sepse çdo krijesë në univers në gjuhën e vet e adhuron Allahun xhallahu shanu. Po ne jemi krijesat më të mira. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Krijesa më e mirë duhet të jetë në detyrën e vet, në obligimin e vet. Pa marrë parasysh unë temi se është kohë vështirë, është kohë pandemie, është kohë frike, s'ka mje kështu me radhë. Jo. Ibadeti nuk kërkon kufizim. Ibadeti nuk kërkon ndërmjetësues tek ne. Ne mund të lidhemi namaz Allahu xhallahu shanu, mjafton që ambienti ku do të lidhemi namaz të jetë i pastër. Edhe ne me namaz, me xherim, me gjitha tjerat do të kontribuojmë që të jemi nga ata besimtarë të devotshëm, të cilët e mposhtin çdo të keqe e cila mund të na godet në periudha të ndryshme. Edhe kjo është një periudhë e veçantë, e cila inshallah me iznin të Allahu xhallahu shanu do të largohet nga njerëzimi, edhe njerëzimi do të lirohet që të vazhdojë jetën e vet me atë normalitetin apo normalen që shihim mësu të jetojmë, sepse me të vërtet po shoh edhe një realitet, edhe në fillim ju thash, ju përgëzoj për këtë program të karavanit të Ramazanit, sepse xhamati jon është lodh me përditshmërinë e kësaj top liste, se koronavirusi është bë kryefjala e çdo lajmi dhe çdo emisioni, çdo programi. Në anën tjetër edhe problemet me të cilet po kalon shteti jon, domethënë me këto problemet sociale, ajo ja ka shtu flutë ajo. Edhe me këto janë mërzit njerëzit, sinqerisht të them, e kështu që një penxhere e vogël është hapur tek besimtari jon që ta sheh nëpërmes ekranit edhe hoxhën dhe hoxhallar që mund diskutojnë, sepse fjala e Allahut xhallahu shanu dhe fjala e pejgamberit alayhis salam është një melhem, një ilaç më i mirë për shpirtin e atyre nanave, atyre baballarëve, të cilët na përcjellin, të cilët janë mërzit nga përditshmëria, edhe pse ky Covid-i po thotë se gjenerata pi ngacmon më shumë, pi prek, pra për ata të moshuarit, të cilët me lot në sy kanë prit këtë muaj në Ramazanit, të cilët nuk kanë mundësi të qasen në teravih në për namaze, po dhe në fillim e thash, elhamdulillah, Bashkia Islame e Republikës Kosovës, kërë me mëftihun edhe Këshilli i Bashkisë Islame për zona çdo këshill, po shoh se kanë angazhime jashtëzakonisht të mëdha, që elhamdulillah ja u kemi hap në penxhere, edhe një fjalë të pejgamberit, një fjalë të Allahut, t'ja u përcjellim, që t'ja u zbusim zemrat në këtë periudhë të vështirë. Unë ndoshta bile me tërheq këtu një paralele, nëse po të me vazhdu edhe pak apo Jo. Se po bisedem tash me që edhe ideja e këtij emisioni është. Edhe më mirë është që mos jetë monolog, po të jetë dialog. Të jetë një pasdarkje simpatike e Ramazanit. Nuk po shtyjem sigur ata që Jo, absolutisht. Kush më marr fjalën? Kush më marr fjalën? Sa për të thënë shar emisionit. Kur e përmendet atë gatishmërinë e Bashkisë Islame të hoxhallarëve për të qenë afër xhamatit, do të shumë është me rëndësi kjo se ne për të satën herë po përmendim që shoqata Bereqeti është duke vazhduar me kontributin atë ditë që ka vazhduar mbyllja kufive, shoqata Bereqeti që është organi i Bashkisë Islame të Kosovës e ka ndërmarrë iniciativën për t'i dalë zot e për t'i dalë ndihmë skamnorëve, familjarëve, e në këtë mes padyshim që një minjoje të madhe e meritojnë bamirësit. Hoxhallarët na vetveten s'po falenderojmë, e s'po japim minjoje, këta presin prej xhamatit, por minjojen që ne duhet ta dedikojmë janë bamirësit që po ndajnë prej pasurisë së tyre. Orhan Efendi, po të ndërprej desha me lidh këtu. Po, pak posta po mbram edhe hoxha Reshat që ishte mysafir i yni tregoi dahan se shoqata Bereqeti gjatë Ramazanit ka marrë një aksion që një sofër të Ramazanit kush ka mundësi, nuk mund me i dhënë iftare njerëzit me i thinë për shtëpi ose me dhënë mënyra të tjera ndryshme që kemi dhënë përpara, po s'paku një sofër të Ramazanit të përgatit me një pako që minimumi është 25 euro.
Sot mu lënu një shikuese prej Gjermanisë thot, në 6 pako unë do të dërgoj tek një familjar jam këtu, njëse do të më shkruaj mua. Por kjo është vetëm një bereqet i mohabetit pranshëm, më menja që do të ketë hala bereqeti gjatë muajit Ramazanit, jo që ka përfunduar ky aksion. Ky popull është shumë solidar. Ne jemi dëshmitar të asaj periudhe që kemi kaluar edhe luftë. Unë e moj men edhe kohën e kur kam qenë medresant vitet 88-89, atëherë kur largu njerëzit prej pune. Ky popull i Kosovës në atë kohë ka treguar atë solidaritetin e vetë, ka dëshmuar që një familje ka ndihmuar një familje. Ajo që ka pas, ajo që s'ka pas. Edhe ka shumë parë madhe, është shumë simbolike. Kujtohet një detaj shumë interesant. Në atë kohë ne ishim në Prishtinë medrese, një familje e një kolegu ton, imamit, mas të jap emrin, baba i tij, zanatli, dyqanxhi, pare po, mënsi po, kishte marrë përsipër një familje të një minatori në Prishtinë me ndihmua. Edhe na me atë koleg, minator pa punë, për zonë për punës, na atë shokun ton, na atë imamin ton, na atë shokun ton, shkum të dera e familjes, asaj familjes. Tak, një shtëpi e vjetër, një shtëpi pa mundësi, pa kushte. I ram derë dhe i tha me, na jemi filan i pej Prizrenit, nga atëherë sindikata e pavarur, na kanë caktuar që juve t'ju bim këtë shumë të hollave. Edhe na gati t'ja japim paret atij njerëzit. Jo tha, s'kam nevojë tha, mu mi kanë dhënë tha, po çoni te dikush tjetër i cili nuk ka më. Subhanallah. Kjo atëherë më kalon shumë përshtypje dhe kurse harroj. Kjo do të jetë edhe sot, edhe do të jetë nesër. Po Allahu xhaleshanu mos na mundsoj që t'jemi lazëm ta shtrim dorën ose t'i shtrim dorën dikujt. Po aktiviteti i bereqetit, inshallah do ta tregoj veten edhe në ditët vijim, ku xhamati jon me të vërtet do ta shtri dorën e rahmetit, dorën e mirësisë, sepse kur shtrihen duart e rahmetit, atëherë ngritet gjithçka. Ngritet edhe ai që ka nevojë, se shpesh e themi ne, nuk ka nevojë vetëm nevojtari për dërdhënsin, për atë të pasurin, po dhe i pasuri ka nevojë për nevojtarin, sepse sadakaja e mbron ato nga çdo e keqe. Na shpresoj. Një dua dhe hajër dua atij që merr nga atij që ka, atij Allahu xhaleshanu ja shton shumë fish. Na shpresojmë që ato sadakat që po ipen, përmendja e muftia mbo diku 20.000, e dimë dhe plot tjerë që kanë shpërndar, të jenë për atyne që përmendet në hadith pejgamberit sadakaja e largon edhe smujën. Tash bashkëpunimi. Raddul bala. Edhe belan. I kthem belat. Ora në fund diçka patet më thonë aty. Unë pata më thonë, do të më tërheq një paralele se këtu është kontributi i imamëve i Bashkisë Islame. Shpesher befasohëm, sinqerisht po tham, mas tam edhe irritohëm me disa deklarime kur i shohim, kur mundohen me ataku. Për shembull, kam pas rast vitin e kaluar, jo më larg, ishte një promovim i një libri, edhe një autor fatkesisht që ishte këtu te Kejn, te Shatarvani, u bë promovimi aty, hedhe disa akuza në adresë të imamëve, në adresë xhamisë. Akuza negative. Edhe më patën shkaktuar një irritim, një nervoz, qysh kanë ftyrë, qysh kanë goxem me sa më në krye, qohon e folin keq për petkun e hoxhës. Mund këtë raste me shumë pikpyetje që keq kuptohen veprimet e hoxhallah, që pash mi gërmu mirë nuk del akseli veprim të allash. Por ka raste që në opinionin publik edhe keq kuptohen. Veç të akuzosh Bashkinë Islame, të akuzosh hoxhallarët për një mos punë në këtë popull është e papranueshme. Unë e dije bile bashkë me tjerë holl. Me tjerë holl. Na kemi qenë prej vitit 1912 deri në vitin 1999 në okupim të egër. Por si popull kemi qenë edhe në kaluarën, amo hoxhallarët gjithmonë ka qenë pranë popullit. Kush e ka mbajt këtë vedije kolektive që kemi në sot? Vedijen kolektive për identitetin, shqiptarit për identitetin e vetë, bosnjaki për identitetin e vetë,
turku për identitetin e vetë, Ashkalia, Romi, Egjiptiani, secili vetdijen për identitetin e vetë. Jo veç vetdijen, po edhe organizime ndryshme që janë mo. Edhe organizime, kush e ka mbajt këto? Orhan Efendi, Vësë edhe një dakik. Këta hoxhalart, se na dim për shkak të kontakteve të shpeshta që kemi në 5 herë në ditë në xhami. Na ju udhëzojmë xhamatin. E udhëzojmë thjesht të ndikojmë në formimin e vetdijes. Edhe kjo vetdije është adekuate, është e shëndosh, është vetdije që nuk ka të bëjë vetëm me ruajtjen e identitetit çfarë je. Shqiptari me ruajt vetveten. Turku, bosnjaki, atjeti me ruajt identitetin e vet. Por mbi të gjitha ka të bëjë që në shpirtin e popullit mbjellet një solidaritet, një altruizëm, një bamirësi. Edhe ne i shohim kush mund të jetë më altruist e më bamirës se ai i cili shpreson shpërblimin e Zotit, që është besimtar pra. Kush mund të jetë? Nuk mund të jetë se është interesant puna e sadakas, puna e kontributit, e dhurimit, është një lloj amaneti. Absolutisht. Është një lloj amaneti, atash populli ka besu hoxhës, edhe ja beson edhe sadakan, ja beson kontributin. Çka do të thonë që paramendoj çfarë kontributi madhështor është i xhamatit, edhe çfarë mirësie kjo është ekziston, mbijeton feja në Kosovë fal kontributit të madh xhamatit. Por jo vetëm kaq, ky xhamat akoma më shumë jep. Akoma mbledh ndihma, jep edhe në mënyrë vetanake, private, pra, jo në mënyrë të organizuar nëpër shoqata. Po jep përmes bashkisë islame, jep përmes shoqatave të ndryshme. Thjesht është një xhamat altruist dhe në ndërtimin e këtij botkuptimi, kësaj vetdije, meritat e jashtëzakonshme kanë hoxhallarët, të cilët vazhdimisht edhe në përderse, edhe në ligjërata i kanë frymëzuar njerëzit që të mos janë egoist e koprac, po të janë dorshlir, dordhënës, ta ndajnë edhe kafshatën e bukës, edhe kafshatën e fundit me koqiu, na dim që nuk është musliman, hadithet e pejgamberit alayhis salam, nuk është musliman i mirë ai i cili flen, ndërsa koqia i tij e ka është i ont i uritur ashtu është. Pra thjesht hoxhallarët e kanë pas këtë merit edhe në gjitha proceset e kanë luajtur në rreth të jashtëzakonshëm. Prandaj është shumë absurde kur infektohen gjeneratat e reja. Na po të mbrasin tash edhe përmes këtij mësimit në distancë për shkak të karantinës që po i mbajnë. Edhe ty lëfar çuda shishmi aty në për qoftë në sociologji, qoftë në anë e historisë, që flitej për historinë islame, për biografinë e profetit Muhammed alayhis salam. Do të thonë ishin të papranueshme. Nuk guxojmë kësaj ta helmojmë gjeneratën e re. E helmojmë, ja vjedhim shpirtin, ja vjedhim ato rohaniyetin, ja vjedhim mëshirën, ja vjedhim atë ndjenjën e solidaritetit nëse fillojmë ta dezintegrojmë personalitetin e fëmijëve. Nëse mund vazhdojmë. Po, në Efendi, bukur e përmendet punën e mos thym shumë se kemi edhe pyetje kemi. Unë them kështu. Mas pare elhamdulillah krenohemi që jemi pjesë e institucionit bashkisë islame. Kjo një. E dyta, ky xhamat tash një shekull e ka marrë institucionin e bashkisë islame në këmbë me kontributin e vet. Por në anën tjetër do është e pamohueshme se Bashkia Islame është një hallkë e fuqishme e shtetbërjes Kosovës. Shtetbërjes, hallkë e fuqishme. Pa asnjë dyshim. Edhe në pozicionin ushtarak, edhe në pozicionin e përkrahjes materiale, financiare, logjistike, dhe asnjëherë mos harrojmë se xhamia gjithmonë dhe gjithkund ka qenë konak për çdo aktivitet politik, të ilegales apo të legales, atëherë edhe sot. Por çka është më rëndësi? Më rëndësi që ne, hoxhallarët, edhe pse jemi në numër të madh, gjithmonë jemi kujdesur ta mbrojmë pozicionin ton në aspekt fetar, që mos qemi vegël e politikës ditore. Jo, duhet vazhdojmë këtë. Për atë arsye, kjo është pasuria jonë më e madhe. Ne miremi me xhamatin ton.
Ku ka nevojë xhamatit ndërtohet xhamia, ne do të jemi aty. Ku ka nevojë xhamatit, dhe një problem tjetër me cilin ballafaqohet, hoxha do të jetë i pari në darsmen e tij, në dekën e tij, në synetin e tij, edhe tash kur ndodhen në Covid, hoxha për atë arsye shpesh ndonjëherë kur kemi fol me institucionet dhe me instancat apo me të huajt apo më thënë, thashë një herë çysh tek një shembull i vetëm. Shumë mirë e marrin vend vitin 2012 patra Ortekun në Restelic. Gjithat popull, atë katund, ata njerëz atë, ata qytetarët atij vendit i organizoi hoxha i fshatit. Kjo është dëshmi që hoxha është bajraktar i një vendi, mirët parasysh, respektohet dhe ndëgjohet, dhe xhamia është konak, shtëpi e të gjithëve, dhe institucioni i Bashkisë Islame me gjitha mekanizmat e veta, tash është edhe bereqeti si një faktor i cili është jo i cili duhet anashkëllot, për cili duhet vijet në vijën e frontit, sikur ushtarët e tjerë që janë vu mjekët, policët, gjithë institucionet, edhe bereqeti do të jetë vijën e parë të frontit, t'i del në ndihmë atyre që kanë nevojë, kuptohet për krahja do të jetë më e madhe nga xhamati jonë, nga populli jonë, nga besimtarët tonë, anën ban botës ka do që janë. Kemi disa pyetje që na janë drejtu, ka telefonata që na thënë edhe prej Zvicrës, sonte me vërtetë se televizore bën vetin. Qoftë nëpërmjet kablorëve, po edhe përmes Facebookut shohim që ka shumë televizionistë që na ndjekin. Mbram hoxha që ishte me një hoxha e shat e sqaroi se a zban më u fal namazet e ravis në shtëpi. Prapsërisht sonte janë disa televizionistë që pyesin a bën me fal të ravit në shtëpi mos s'po kem mundësi me shku në xhami. Që qani, të njëherë po më pyesin mu xhamati edhe kështu, hoxh, hajde të ta çelim dikun bami kallaballëk ta falim namazin. Namazi i teravis është sunnet. Namazi me xhamat është sunnet muakkada. Ama me mbrojt shnetën, me mbrojt shëndetin është fars. Për atë arsye, në familjen e ngushtë, po, për familje, po vetë kjo është shtëpi vet. Ai i cili prej familjes din mas mirë ti Kur'an me lexuar prej meshkujve, ai le t'ju prit xhamatit dhe ta falin teravin. Një teleshikuese, një grua, siç po shihet është edhe në mosh, e smuar kronike. Thot ditën e parë e kam ninu, por shumë lik shtjam. A ban mos me inu, jam e smut, pija hapa 3 herë në ditë, kam sheqer, yndyr, shtypjen e gjakut, operacion për zemrën e tjera smundje pra. Ajeti kuranor, të cilën e përmendëm më herët, në mënyrë decisive, në mënyrë të qartë, na shpjegon lehtësinë për ata cilët janë të smur ose janë ultar. Allahu xhalla shanu në Kur'an po thot, Estaizu billahi bismillah, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar. Këtu në plotësim pak lutfi vendi. Këtu duket që është rasti të kjo te ajeti wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'am. Po do vim edhe aty, vetëm ta shohim nëse smundje kronike, disa smundje kronike është e vazhdueshme dhe mosha është e shtyrë. Njeriu nuk obligohet të agjëroj, por ti kompenzoj ditë pas ti kaloj smundja. Por nëse është smundja kronike vazhdueshme, atëherë Allahu xhalla shanu vazhdim do thotë yuridullahu bikum al-usra wala yuridu bikum al-usra. Allahu xhalla shanu ju dëshiron lehtësi e jo vështirësi, e atëherë në lidhje me ajetin kuranor fidyatun ta'am miskin. Domethënë sa është ushqimi ditor i saj apo i atij, le të jep fidje, le të kompenzoj në aspekt material me pare, ta ushqej apo t'ia dërgoj një njeriu i cili ka nevojë dhe nuk ka mundësi. Është e rëndësishme këtu ta përmendim edhe në plotësim se ata të cilët vuajnë prej smundjeve kronike, vazhdueshme, që nuk pritet të shërohen për atyre smundjeve. Dhe nëse këto smundje e kërcënojnë seriozisht shëndetin,
Atëherë pikërisht është ajeti wa alal ladhina yutiqunahu. E ata të cilët me shumë vështirësi yutiqunahu, me shumë vështirësi apo edhe me rreziqe e bëjnë agjerimin, atëherë Allahu u ka leju që ata ta kenë fidjetun ta'am. Kompenzimin përmes zakatul fitrit ose të ushqyet e 30 pagesën e 30 fidjeve. Në këtë rast është e rëndësishme të konsultohet me një mjek. Nëse mjeku i rekomandon që agjerimi i shkakton probleme serioze shëndetësore dhe këto probleme shëndetësore janë kronike të vazhdueshme dhe nuk pritet të kalojnë, pra nuk pritet që pas Ramazanit një ditë të shërohet, atëherë duhet paguajnë fidje. Nëse janë probleme shëndetësore që pritet të kalojnë, pas Ramazanit pritet, atëherë duhet të zaventësoj ditët e agjerimit. Inshallah shpresojmë që të jenë shumë pak prej atyre që na pyesin, mirë po më kujtohet nga ajo praktika dhe vitet e kaluara, në veçanti në vitin e kaluar ka qenë një i moshuar mbi 80 vjeç që kishte pyesë, thojke po më vjen shumë keq, po më vjen shumë gjëna që mbi 60 vite kurse kam prish po detyrohem me prish, pse i njëjtin rast se kishte plaku. I operuam për zemrës, tension, tash mbi 80 vjet dihet. Thotë s'um po ha buk edhe me dashte. Kjo pyetje ka qenë vitin e kaluar dhe me të vërtetë ka qenë emocionale. Lutfi Efendi, ma herët përmendet që personi gjatë ditës sa është agjerueshëm, duhet me pas kujdes. Disa sene po të nalën muhabet. Cilat janë ato gjëra që duhet ketë kujdes besimtari, muslimani që agjeron gjatë ditës sa është agjerueshëm? Kishe më përgjesh shumë thjeshtë. Një hoqë një ligjëratën e tij thëjke, në qoftë se doni ta garantoni xhenetin për ju, kujdesuni që syri juaj mos shiqoj haram, gjuha juaj mos fole haram, dora juaj mos preke haram, këmba e juaj mos preke haram, lukthja për barku juaj mos gëlltite haram, do ta garantojnë në xhenetin për ju. Për atë arsye, kisha me thonë kështu shkurt, në qoftë se dojmë që gjatë këtij muajit kalem ashtu si ka hije një besimtari, kemi kujdes në ndalesat e Allahu xhalla shanu. Kur do të kemi ne kujdes në ndalesat e Allahu xhalla shanu, gjitha ato të mira do të vinë me ne. Shumica e rasteve njerëzit thonë vetëm një minutë, regjiz vetëm po duhet t'ja bëj me dije të shikues thonë kemi problem me zërimin. Tash sfadia është problemi në për kabloviket apo këtu tek ne. A ti kthehemi edhe një herë? Jo, për aty ku mbetet. Për atë arsye, për të pasur një agjerim të mirë, të dobishëm për dynja dhe për ahiret, duhet ta frenojmë veten nga çdo e keqe e cila i pengon të tjerëve. Shumicën e rasteve kemi ndëgjuar njerëzit ka fundi, ka koha kur afrohet iftari, valla thotë më ka zonë Ramazani. Absolutisht është e papranueshme dikush ta thot një fjalë se më ka zonë Ramazani, kur Ramazani njeri nuk e zë, po e zë njeri Ramazani, se është i dobishëm. Për atë arsye, të jemi të qetë, të jemi sinqert, të jemi devotshëm, të jemi zemër butë dhe gjuhë ëmbël, që këtë muaj të kalojmë ashtu si ka hije një muslimani të jetoj me një misafir të denjë, me një njeri të respektuar. Dhe më thonë, të ki përballë një muaj të respektuar, atëre çdo minut i këtij muaji që kalon ti me te, duhet ta shfrytëzosh në mënyrë maksimale që të kesh dobi, pra po them edhe dynja edhe ahiret, sepse neve mendojmë se dynjaja është gjithçka, po dynjaja kur vjen a bëshe që dhe me dhe pashtit edhe pare me pas s'po vlen. Atëre thët, asgjë nuk është dynjaja, po dynja t'jetojmë si kur do t'jetojmë për gjithmonë, duke përfituar nga mirësi dhe bereqetit e saja, duke punuar vazhdimisht halal dhe duke fituar, por gjithmonë ta mendojmë ahiretin, si kur se Azraili nesër do t'vjen të na merr shpirtin dhe thët, hajde kthehuni te Allahu, e na t'jemi të përgatitur në kthimin ton te Allahu, sepse do të shohim edhe ju të përmendet as malli, as evladi nuk do të bëjnë dobi, vetëm
që do të bëjë dobi kalbuselin. Shpresojmë të kemi Zot. Koha Efendi, më herët përmendet tek ajo pagesa për ata që nuk mundën të agjerojnë për shkak të smundjes kronike. Tash në televizionist thot, a ka mundësi që më po të njerëzve që nuk mund të agjeru, mi tubu edhe me I pagu iftar atyre që s'ka mundësi. Ju e sqaroj për një herë kishim kërkuar për atë që të bëhet sqarim. Zakonisht pagesat e këtyre të cilat nuk kanë mundësi për arsye shëndetësore të agjerojnë dhe janë të obliguar që agjerimin e tyre për një muaj të tërë ta kompenzojnë me fidje. Bashkia Islame e Kosovës, nëse është në kuadër të Bashkisë Islame të Kosovës, I përgatit blokat e zekatul fitrit. Dhe zekatul fitri, sadakatul fitri që njihet në popull, janë ato kategoritë se sa mund të paguaj. Mjafton që tek imami I xhamisë, tek zyrët e këshillave të Bashkisë Islame, kudo nëse është në diasporë, që të shkojë të afrohet aty dhe të bëjë pagesën, pastaj në të organizuar, imami I xhamisë do t'i adresoj sipas porosisë së këtij personi që bën këtë pagesë, do t'i adresoj në rrugën e duhur dhe në adresën e duhur, por që kryesisht le të lihet kjo institucionit, sepse institucioni ka mekanizma që din ta identifikoj kush është meritor një dhëru ndihma. Pra, institucioni ka këto mekanizma se shpeshherë ne po japim shpeshherë xhamati po japin zekatin, po japin sadakatul fitrin. Por a ju shkon ndërmend që është në pyetje vetvetes, a kanë dhënë zekatul fitrin ose zekatin në adresën e duhur? Edhe ajo është më shumë është për rëndësi, sepse ti po japish, por nëse nuk ka dhënë se ati meritorit, nëse nuk ka dhënë ati meritorit, atëherë mos e bën Zot mund të shkojë edhe pa vlerë e pa shpërblim. Ja ka dhënë ndoshta dikujt që është I pasur, apo që nuk është meritor për me pranu zekatul fitri. Prandaj institucionet kur ja e dedikosh, kur ja japësh institucioni ka barë këtë punë për me menaxhue zekatin, zekatul fitrin, edhe me shpërnda, pra me shpërnda në adresë ku është e nevojshme, aty ku është të arsyeshme sepse I ka mekanizmat që bën identifikimin. Ne që këtu në prezent, për shembull, se Këshilli I Bashkisë Islame I prezentit, kudo që kemi shkuar, kudo që shoqata Bereqeti ka prek në ndihmë, paraprakisht janë marrë adresa, është identifikuar, çfarë gjendje ka. Logjistika është e bukur jo. Kemi logjistikë, ndërsa kur këta e marrin në dorë vetë qytetarët, ata nuk e kanë këtë logjistikë edhe nuk dinë ta precizojnë se kush është meritor për ta pranuar zekatul fitrin. Prandaj te hoxha e lagjës, te zyrët e Këshillit Bashkisë Islame në komunën ku jeton, let udhëzohen aty do të bën pagesat. Po Efendi, edhe në plotësim për jush deshta, çka duhet të ketë kujdes agjeruesi gjatë ditës sa është agjerueshëm? Edhe me një aspekt, me një anë përmendi Lusi Efendia në atë aspektin tash, pa du pak dalë në të anën sociale, shoqërore në përgjithësi njerëzve. Çka duhet të kem kujdes gjatë ditës kur janë agjerueshëm më shumti? Edhe pse tash ne shumica jemi të izoluar pra shtëpi, por ka raste në shtëpi bëhet nervoz. Pisket, bërtet, a dapsojnë edhe këto gjana për shembull agjerimin e njerit? Gjithsesi, jo agjeruesit kanë pas mos respekt ndaj agjeruesve, kur ishte vitin e kaluar vite të tjera, dishin me dohan rrugës. Ajo ishte pak shumë e ult, për arsye për aty kisha pas dëshirë të filloj domethënë largohet ai ves, respektohet agjeruesi. A ishte fjala për agjeruesin apo për jo agjeruesin që duhet të kem parasysh? Agjeruesi në një që është shumë e rëndësishme. Gjitha ato handicapet që mund t'i ketë me fillimin e muajit agjerimit. Për shembull, dikush është mësuar ka një dyzen me pi kafe në mëngjes, ose me pi kafe në mesditë, ose me dhe cigaren, ose I është bë shprehi me dalë me shëtit e kutari. Në këtë rast duhet të merret vesh me vetvetën, se ka hi në agjerim në ibadet. E përmendi Lutfi Efendiu leallekum tettakun, që të bëheni të devotshëm. Po ideja që të bëheni të devotshëm në minimumin e domosdoshëm ka të bëjë kur ti agjerues
kur ti besimtar ngritesh në mënyrë kategorike kundër egos materialiste që ki në shpirtin tënd, në zemrën tonë, që ka secili njeri. Pra kur ti asaj dëshirës për ta pirë kafe që të bën handicap edhe në agjerim, i thosh prit. Asaj cigare që të bën handicap. Se në shumë të në rasteve shpesh këto shprehi që rrjedhin nga jashtë muaji i Ramazanit bëhen i shkaktojnë nervozizëm njerëzve. Edhe kur nervozohet njëri, kur shqetësohet, jep në qafë familjarëve tash bilgari hak bëhet nervoz edhe kur gjë si kanë fare antarët e familjes. Absolutisht. Kur do të qoftë tash fëmijët mund të jenë viktime shpeshherë. Nona nervozohet, ka nervozizëm për shkak të agjerimit. Në këto raste është e rëndësishme që njerëzit të merren vesh me vetveten, nuk guxojnë të përdorin fjalë që përmendë dhe Lutfi Efendiu se men lem yada qawl az-zur, kush nuk e lën fjalën e keqe, e këto në fjalë të keqe, të rrënjshme, kush nuk i lën këto bërtimat, kush nuk i lën gjithë ato që mund të lidhen me veprat ndaluara, me veprat këqija, me sjellje të keqe, kush nuk i lën këto, atëherë këtë është duke agjeruar. Pra shumë e rëndësishme që në agjerim të kemi parasysh këto, të jemi të mirësjellshëm. Pse ka thonë pejgamberi alayhis salam? Nëse dikush dën me të shamatuën duke qenë agjerueshëm. Çka ka thonë pejgamberi alayhis salam? Nuk ka thonë çuo ti regjistroje dhe ka ca fitnë. Po jam aziz, jo përgjigj. Ai ka thonë inni saim. Unë jam agjerueshëm. Ava vesh të na pak zarë që ta më tha. Edhe largohu. Ne kemi atë të zërë kemi atë që na vlon më ana. Këtu është agjerimi. Agjerimi e ka një efekt atë që përmend edhe dietari i njohur at-Tabari, tarbiyatu ad-damir al-insani. Edukimin e ndërgjegjes njerëzore. Çka është edukimi i ndërgjegjes njerëzore? Edukimi i ndërgjegjes njerëzore kur njëri lëshon pa, edhe atë kur i bëhet padrejtësi, edhe atëherë kur i krye dikush, po në shën pe për Zotit. I thotë inni saim, unë jam agjerueshëm në kryej puna. Është më rëndësishme që në agjeruesi këtë ta ketë parasysh pa nervozizmin anash, optimizmin përpara, ngaznimin, gëzimin e kështu me radhë. Para se dalim në përfundim krejt tek Lutfi Efendia, mos i që është dhe sonte mysafiri kryesor që do të na jep një mesazh të cilin Ramazani e don për neve, cili është Ramazani, mesazhi i Ramazanit për neve dhe në të njëjtën kohë mesazhi i juaj për gjithë teleshikuesit që na përcjellën. Ora Efendi më herët e përmenda atë plakun që vitin e kaluar na pa shkruajt mesazh. Në një rast tash shkruajnë disa familjar thonë deshta me ju bën një pyetje, e kanë gjyshin 91 vjet. Edhe ne s'po lëm me agjeru për shkak të smundjes ndoshta pleqërisë. Ky një piti thotë, na s'po lëm me agjeru. A him në gjyna edhe a bën me kompozuar me parë, me a pagu iftarin me skanori. Tash këtu ti dallon ato. Po, këtu është mosha, mëse 90 vjet sigurisht nuk ka shëndet vital. Po nëse nuk ka nëjë smundje kronike, tash pse më i bë pengesë? Nëse nuk ka smundje kronike, atëherë duhet me lanë të agjeroj. Por nëse ndonjë mjek i rekomandon që të mos agjeroj sepse i rrezikohet, mund të ketë pasur ndonjë problem shëndetësor me mushkëri, me zemër, ku ta dim që nëse agjeron apo ka terapion të hapave, në këtë rast familjarët se shpeshherë ne dim gjithë kemi pleq në për shtëpitona, kemi prind, edhe ndonjëherë ai ngazllimi, ai mallëngjimi për ibadetin i bën që ata të mos e shohin edhe rrezikun që mund të vijë. Edhe në këtë rast sikur dikush kur ndodh në sprov e keni pa e hub vetin, se nuk del më me marr vetin në dorë. Edhe tash në ana kundërt, për dëshirës për Allahun, për dëshirës për ibadetin e agjerimit, ai nuk e shef që mund të vjen rreziku, mund të kërcënohet shëndeti. E familjarët shpeshherë sikur sot në rrethonat jashtë Ramazanit kujdesen për pleqt. Po në këtë rast
duhet është shumë e rëndësishme rekomandimi i mjekut, e nëse mjeku i thotë se nuk duhet ta agjeroj, atëherë duhet ta respektojmë këtë rekomandim e duhet të paguhet kompenzimi përmes tarifave ose përmes atyre kategorive që janë të përcaktuara në zekatul fitr. Sipas mundësisë që i ka. 2, 3, 5, 10 euro sa është para. Edhe për fund këtë dhe që fëmijë thash, cili është mesazhi i Ramazanit për besimtarët, përgjithësi dhe mesazhi juaj gjithashtu për besimtarët në këtë ditë. Absolutisht, ju falenderoj shumë. Por deshta të ndërlidhem vetëm këtë pyetje. Në ajetin 78 të surës Hajj, Allahu xhalla shanu thot, ai nuk ju ka bërë juve në fe kur farë vështërsi. Mandej, në surën Al-Baqara, ajetin 185, Allahu nuk ngarkon asken, Allahu xhalla shanu me këtë dëshiron lehtësim e nuk dëshiron vështërsi. Dërsa prapë në surën Al-Baqara, ajeti 286, që gjithë e përmendim, la yukellifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allahu xhalla shanu nuk e ngarkon asken për te mundësive. E shprehu Orhan Efendia, nuk do të kujdesemi dhe konsultohemi me mjekun besimtar. Në qoftë se një mjek besimtar konstaton tek një person smundjen e tij, moshën e shtyret të tij, që nuk mund të rezistoj agjerimit të kësaj kohe, atij i lejohet të paguajë fidjetun ta'am miskin. Nuk guxojmë të lejojmë të njerëzit të jenë kryeneç në këtë punë. Domethënë, edhe pse është entuziazmi, dëshira, vullneti, po kryenetësia në këto punë nuk guxon të jetë primare, sepse kemi pas një rast, bile kemi qenë bashkë me Orhan Efendin, kemi pas një gjenazë, një rast, ai njeri ka qenë i smur. Për kundër urdhrave të mjekut që ai mos të agjeroj, ai ka agjeru. Edhe mandej ai person që kemi dashur, kemi njohur shumë, Orhani ka pas e dinë edhe shumë mirë, ai ka qenë një kohë shumë gjatë në kom. Mas një kohë, rahmet i u bo. Bile, vdekja e tij mund ka prek shumë, sepse kam pas shumë respekt ndaj tij. Allah rahmet pas, Allah xhenet e vendos. Thash ky njeri ka vdekje e agjerueshëm. Se të qenë e agjerueshëm, ashtu. Dhanë kom, edhe pas të 2-3 muaj, vdiq edhe pse mjeku i tha mos agjero. Po entuziazmi, dashuria për fe, e bëri që ai tash nuk dihet, Allah e ka caktuar vdekjen e tij. Por për mua ishte rëndësi ta potencoj se ai është nga agjeruesit dhe Allahu xhalla shanu inshallah ti agjeruesi e ka graduar me xhennet dhe ja ka qel derën e Rejanit, sepse ne shumë mirë e dim, asnjëri për neve nuk e pretencon. Në kohën e Ramazanit Allahu xhalla shanu i hap dyert e xhennetit, i mbyll dyert e xhenemit dhe i prangos shejtanët që mos lëvizin të lirshëm të bëjnë damin e tyre që e bëjnë në tokë. E sa i përket mesazhit. Mesazhi kishte me qenë shpirtnisht, nga fjalët tona në zemrat e besimtarëve, o besimtar, le të jetë kjo periudhë e kësaj pandemie që jemi larg xhamiave, një shembull i joni që dasht Allahu xhalla shanu sa më shpejt të hapen xhamiat dhe me një hasret të madh, sikur kur dikush do të takohet me një të dashur të tij, të gëzohet dhe atë gëzim të përjetojmë ne kur të hapen xhamiat, që xhamiat tona gjithmonë të jenë të mbushura me xhamat, sepse elhamdulillah, prapë po them, nuk jemi mungu xhamatit. Xhamiat tona nuk janë hasret shumë xhamatit, po asnjë besimtar mos ta lej vetveten hasret xhamis dhe as xhamin hasret për atë xhamatli. Pra ta gjejmë vendin tonë në xhamit tona, të jemi afër institucionit tonë, të jemi afër asaj që Allahu xhalla shanu na urdhron dhe gjithmonë të jemi larg asaj cilën Allahu xhalla shanu neve na ndalon. Për atë arsye, si besimtar, le të jetë shkas ky Ramazan, sebeb i mirë ky Ramazan, të hapim një faqe të pastër në jetën tonë, të arrijmë gradën e devotshmërisë me një devotshmëri të plotë. Ta agjerojmë këtë Ramazan, të jetojmë me këtë Ramazan dhe inshallah me izin të Allahu xhalla shanu ta presim Ramazanin tjetër si besimtar të devotshëm me një jetë normale që kemi pas gjithherë, që kjo periudhë le të jetë një mësim i mirë në çdo aspekt të jetës tonë. Se sa jemi të pafuqishëm, sa është
fuqia e madhe e shteteve të mëdhaja botërore, cilët kanë investuar shumë në mbrojtjet toksore, nën-toksore, ajrore, kështu me radhë, me tenka, me topa, me gjithçka, s'po mund t'i dalin ballë një 12 nanometri që nuk po shihet në sy, po duhet me mikroskop me pa, edhe nuk po janë të guximshëm, nuk po munden me mbrojt popullatën, po e shifni edhe vetë qytetet bosh, shkollat bosh, fakultetet, domethënë jeta u paralizu, edhe kjo dëshmon Allahu xhalla shanuhu, gjithçka që është në tokë është ajeti Allahu xhalla shanuhu, çdo shenjë e cila është në tokë duhet respektohet, sikur në trafik që po i respektojmë shenjat e komunikacionit, le të respektojmë shenjat e Allahu xhalla shanuhu në tokë, pa marrë parasysh si fjala e fundit mos jetë kjo e asaj bisedës tonë, a është nga vetë natyra i dalëm ky Covid-19 apo i prodhum në laborator, ajo neve fort pak më intereson, por në intereson që një sen i padukshëm na paralizoj jetën, Allahu xhalla shanu na shpëtoft. Që na intereson dalim shëndetshëm veç. Inshallah Allah na ruan shëndetin, po farzë kemi ta mbrojmë vetveten, ta mbrojmë familjen tonë, farzë kemi me respektu urdhat e shtetit, ta marrim distancën, shteti po thot me bon këto, duhet të respektojmë, nuk duhet dalim kundër asaj, çdo sen që është para pa duhet të respektohet, absolutisht, domethënë në qoftë se them rregullat institucionale, kemi thyer dhe rregullat fetare. Për atë arsye, ajo që është e urdhëruar duhet të respektohet deri në pikën e fundit, të mos dalim kur s'është afati jonë i daljes, kur është kemi daluar, të mos të kemi kontakt shumë me njerëz, sepse një infektim në momentin e njëjtë po reflekton në 16 infektime tjera. Me marrë unë nga jashtë, po infektoj edhe 5 apo 10 apo 15 anëtar të familjes ku mund të qasen. Për atë arsye, Allahu na mbrojt nga çdo e keqe, të zhduket sa më shpejt inshallah keqe që është aktuale. Të lutë Allahu xhalla shanu sa më shpejt largohet nga ky nënçi. Po shpresa jonë është që këtë virus padyshim që o Ramazani, agjërimi ka më shfaros, o duat, lutjet që janë të bë, qoftë për plagjve, qoftë për plakave, qoftë për trive, në veçantë të dua lutjet që bëjnë tash Ramazan fëmijë. Këta fëmijë që me zemër të pastër, shpresojmë që duat e këtyre fëmijëve spakut ta zhdukin këtë virus njëherë për gjithmonë të largohet, sepse jemi bavë me të vërtet të izoluar për shtëpia, me janë fëmija zin ka mundësill, në veçantë ata që janë banesa, me ja pyet shpirtin aty në fëmijëve, veç një Zot e din Allahun. Prandaj veç një dua lutje aty në fëmijë, nëse Zoti e bën kabull, na mjafton mirë tjetër. Është shumë interesante. Në fund të ishte shumë interesante kjo ndalesa e njerëzve mbi moshën 65 vjeçare dhe në moshën 16 vjeçare. Ata fëmijët me një anë për na që s'kemi letë në ftim ku me këshirë në mënë tonë. Ajo është shumë interesante, për atë arsye të lusim Allahu xhalla shanu, e sa më shpejt lirohen ti kthehemi jetës normale, me plot kënaqësi që më ftuat në këtë emision. Ju falenderoj juve, falenderoj TV-sin dhe i përshëndet gjithë besimtarët. Allahu t'ju ruaj, mbroj nga çdo e keqe në familjet e juaja, ta kaloni Ramazanin si ka hije, sa më mirë, edhe të kënaqemi me këtë muaj, edhe të dalim ta festojmë gjithë bashku Bajramin. Ju falenderoj që sonte ishit me ne, gjithashtu edhe ju falenderoj, mirë po ishte kënaqësi që sonte debatojmë, të kajmë halin, dertin, ajo që ka përna djekë në vendin tonë, ajo që ka përzijet në vendin tonë, po edhe gjitha të pyetjet që në erën për gjithë të reshikuze, pam që kishte të reshikuze, prezvise, hala bile shkruajnë mesazhe që nuk mund t'ju përgjigjen gjithve. Të ndërës të shikues, me shpresë se sërish nesër do të takohemi dhe pyetjeve tuaja që i keni bë rreth agjërimit, rreth Ramazanit, në përgjithësi do t'ju përgjigjemi ditën e nesërme, duke dëshuar ibadet pranuar, duke shpresuar që ta kemi një syfyr të këndshëm, të mirë, të rahatshëm, lutem Allahun xhalla shanu që nesër në të njëjtën kohë, në të njëjtin vend sërish takohemi dhe ju përshëndesim. Selam aleikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Faleminderit.